Kryetaria e Bashkisë së Vlorës Brunilda Mersini ka folur sot për mediat mbi vendimin e miratuar një ditë më parë në Këshillin Bashkiak për tarifën 700 lekë për plazhet. Mersini thotë se janë 15.000 metër katror vijë bregdetare plazh publik që do të jetë falas. Në këto plazhe, sipas Mersini, do të vendosen 350 çadra dhe shezlon, ndërsa krahas tyre do të ketë dhe plazhe publik pa çadra dhe shezlon, ku qytetarët do të mund të vendosin çadrat dhe shezlonët personal. Plazhet publike janë falas dhe në sipërfaqen e plazheve të Vlorës ka 15.000 metra plazhe publike pa pagesë. Pra do të thotë që në këto parcela të cilat janë pa pagesë, bashkia ka detyrimin të vendosë çadra dhe shezllona, gati 350 çadra dhe shezllona do të jenë pa pagesë. Pastaj ka parcela ku qytetarët janë prapë pa pagesë, ku vendosin çadrat dhe shezllonat e tyre, dhe pastaj ashtu si në të gjithë Shqipërinë, në zbatim të vendimit të Këshillit të Ministrave, ku ka qytete bregdetare, edhe Vlora ka plazhe publike të menaxhuar. Dhe për çfarë janë këto plazhe publike të menaxhuar? Pra plazhe publike që dikur i kanë pasur privatët, do të menaxhohen në bashkëpunim tashmë me bashkinë. Dhe bashkia do të jetë në bashkëpunim me operatorët turistik privat për ato plazhe, por e mira është që këta nuk mund të tarifojnë më shumë se 7.000 lekë të vjetra. Sa i takon tarifës 700 lekë, kryebashkiake e Vlorës thotë se këto janë plazhe publike që do të menaxhohen me anën dhe bashkëpunim me privatin. Tarifa 700 lekë sipas saj është limiti, pra bizneset private, në ndryshim nga një vit më parë, ku kishin çmime të ndryshme deri në 2.000 lekë si vjet plazhet private, do të shkojnë maksimumi në vlerën 700 lekë dhe jo më shumë. Plazhet private, të cilat tarifoheshin me çmime të ndryshe, ku 10.000 lekë, 15.000 lekë të vjetra, ku ka pasur dhe plazhe 20.000 lekë, tashmë nuk do të kenë të drejtën të kenë më shumë se 7.000 lekë. Shikoni anën pozitive, pra asnjë nuk do të abuzoj me çmimin e plazheve, ku ato kanë qenë plazhe private. Çdo privat apo plazhe publike të menaxhuar do të kenë një tarifë prej 7.000 lekë të vjetra. Qytetarët kanë 15.000 metra hapësirat e tyre. Dhe prapë në këto plazhe publike të menaxhuara tashmë me operatorë turistik në bashkëpunim, pra ato që quhen plazhe publike të menaxhuara në bashkëpunim me operatorë turistik privat, edhe në ato hapësira qytetarët mund të vendosin në 2 ose 3 rreshtat e para në afërsitë të detit, mund të vendosin dhe ata çadra dhe shezllona prapë pa pagesë. Tarifa prej 700 lekësh e plazheve private ka ngjallur shumë diskutime në Këshillin Bashkiak dhe në qytetin e Vlorës ditët e fundit.